profeti sallallahu alaihi wasallam është betuar dhe thot, nuk paksohet pasuria nga sadakaja. Pasuria nuk paksohet nga sadakaja. Ndërsa djalli i mallkuar, njerëzit i frikson, i trëm me varfëri. I trëm dhe i bën që, nëse u thua fale namazin, thot po puna. Nëse i thua e janë xhami për xhuma, thot po puna. Po buk do ham. Allah i lartësuar ushqen bagtit, ushqen zojt, ushqen kafshët, peshqit, të cilët nuk kanë mendjen tënde, nuk kanë aftësitë tua. Dhe nuk friksohen ato për rrezikun e tyre. E kërkojnë dhe ngopen. A nuk thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem, sikur ju ti mbështeteshit Allahu siç e meriton Allahu, do t'ju ushqen dhe juve siç ushqen zojt që dalin në mëngjes bark bosh dhe kthehen të ngopur. Ndërsa njeriu thot, do vdes për të ngrënë. Po puna ime. Ka, por do ta shtoj më shumë. Deri kur kështu? Allahu i lartësuar thotë, shejtanu ja idukum ul-fakhra wa ya'murukum bil-fahsha. Wallahu ja idukum maghfirata minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shejtani thotë, djalli i mallkuar, ju tremb juve me varfëri. Dhe ju urdhëron që të bëni ato që janë të hijshme. Ndërsa Allahu ju premton juve falje të gjunaheve dhe ju premton juve që ka për të dhënë prej mirësive shumë. Dhe Allahu është i dijshëm. E lusim Allah në lërësuar të ndërruar besimtar që ne në jetën tonë si muslimant i marim për shembul sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Të marim botë kuptimin e tyre në fe dhe të marim në të gjitha aspektet shembuj ata për të zbatuar në jetën tonë dhe për të shijuar në islamin e vërtetë.